Për të vitet, janë thjesht numra. Të gjithë e njohin Nazmi Hasën, si mekaniku duarart i kuksit. Edhe pse ka dalë në pension për 10 vitesh, Nazmi u vion të punoj me të njëjtin pasion si ditën e parë. Unë bilet e shokët më thonë, a kupton mirë po, deri sa më lejoje shneti dhe më me apë zoti fuqi, nuk kam sepse me lonë. Sepse përveç se mbaj trupe, për një një knaqësi, kur u riparoj, ka le ditën, më që cilëm në për klubit merë me gjona tjera, a kupton, një një knaqësi. Edhe gjithë ditë, kur bëjt një shka të re, ndje me të vërdet vetën e knaqëm, që prodhova një shka të re, po dhe shëferi për shemë ngeri i knaqëm, për shemë pra të riparim që ja bëj. Nëse bëhet fjalë për riparime, kuksianët, por jo vetëm, kërkojnë dorën e Nazmiut. Ku do, në gjitha vendet të riparimi në për pjeshve të makinave, është domosdoshme që të bëhen. Mi po nuk, ka kërkesa, ka sa dush. Që unë kam kërkesa, unë i kam mbrat shoferat që vinë me punu. Vjene për shemëll, mas një muaj gjisë me lemrin telefon. Ka kërkesa, për më një që s'ka punë, por njërës nuk ka që të vinë të mësojnë profesionin. Prej 55 vitesh, ka të njëjtin repart pune e të njëjtat mjete e makineri. Kjo është për trapon prodhimi korqës, i prodhur në korqë. Ki loj traponi, është shumë i mirë për këtë punë që bëjmë, sepse edhe po ta kesh një detal për shembull që nuk mund ta punësh këtu, kjo ka mekanizme, rrotullohet kjo, edhe po të jetë një agregat i madh, e bën të mundur, ulet e ngrihet kjo. A kuptar, kjo ka ku. Edhe ato pajisje të oksigjenit edhe ato janë shumë të vjetë. Kjo në 72-shin, me një fjallë i tako 28 e 22 që 24 vjetë. Ndjen kënaqësi për rezultatet e punës së ti. Unë kënaqësin më të madhe, unë që e ndjen në profesion, sepse të gjithë njerëzit që a kupton ju këmë bon punë, e këmë zonë shokë në kuptim e fjallës, përse kanë kënaqëm në punë. Për mekanikun, kjo është një punë me shumë përgjegjësi. Unë është një profesion i lodhshëm sepse këtë bësh në ambient të rrezikshëm, kur punim me oksigjen, ajo çliron acetilenin që është CO2 që është shumë e dëmshëm për organizmin, a kupton? Mirë po, shoqëri zoti deri tash mirë. Është edhe me përgjegjësi sepse një defekt që mund ta bësh në atomjet, aty jo mund të shaktosh jetën e shoferit, por jo mund të shaktosh një grup njerëzve. A vërdën e dhërë me qenë shumë te për i kujdeshë. Nuk është jetë o bo një zgarë heka përve ati në dritare, për këtë bësh me automjetën, këtë bësh me njerëzi, me jetën e njerëzë. Nuk mungojnë as episodojt e këndshme me disa nga klientët. Këpi pas një episod, një vla një shoferi para një atë di mush, i shkëshkatru makina për ishte bonat më njërën, ta, o gjash tha, a bon e ta mon, tha kjo makinë, tha. Tha shumë, hajde me gjagje, tha shumë, mas tri arsh edhe shife. Mirë, për kur erdi, tha, o ba, tha, nuk ho makina jonë. A kupten, në më thanë që ngjeli i knashëm nga punë që ishte bon. Edhe pse dëshërën shumë që këtë zanat t'u alë brëza vetërinjë, Nazmiu të regonë se ata nuk shfaqin as pak interes për ta mësuar. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.